për të shënuar ditën ndërkombëtare të 1 qershorit sot bashkarisht të fëmijëve të shoqërive kulturartistike të Prizrenit si lidhje shqiptare e Prizrenit, Agimi e ndonjë tjetër, pastaj fëmijët e shkollave të baletit si Helix, pastaj Qerdha Mota Kabrini dhe fëmijët të ardhur nga qyteti Patos i Fierit të Shqipërisë në Kejt Prizrenit shënuan me program këngë valle ditën e fëmijëve këtë event, të cilën e ka përshëndetur edhe i pari komunës Prizrenit Ramadan Muja. Lidhur me këtë organizim, Bajram Basha, koordinator i zyrës gjinore të Prizrenit, njoftoi për të gjitha aktivitetet e ditës së sotme. Sot qyteti i Prizrenit po vlon me fëmijët dhe të rritë të vezhit të Prizrenit. Komuna Prizrenit përkatësisht e zyra për çështjet gjinore dhe të drejtat e cila mbron të drejtat e fëmijëve ka organizuar këtë ditë, të cilën e shënojmë si ditë ndërkombëtare të fëmijëve. Në organizim kemi ftu shoqatat kulturore artistike të cilat ju kanë përgjigjë këti thirje son dhe të cilat kanë performu me këngë dhe valet e programeve të cilat kanë përgatit e në kasë për sot. Shqipëria kemi mysafir nga qyteti Patosit, Fier, të cilat kanë performu me valet e tyre, me koloritin e tyre dhe me disa këngë folklorike. Qeni knaqër në programin që sot e kanë performu? Unë jam i shtër knaqër vetëm për një arsye sepse në panon për mas që kemi qëndrojnë dita ndërkëmtare e fëmive në gjuhët e komunitetit të cilët jetojnë në Prizren. Kjo është një shenjë që neve në bashkon e tëra dhe shpesoj që në vitet tjera do tjetë organizimet edhe ma dështore. Kurse fëmijët lidhur me këtë rast nga Patosi i Fierit të Shqipërisë ishin shumë të kënaqur që sot ishin në këtë prezantim në Prizren dhe ky është vetëm një privilegj për ne, janë shprehur ata për televizionin Besa. Unë jam ndjerë shumë mirë dhe ishte era parë që erdha në Prizren, kam ardhur me ansamblin e Patosi, kam kënduar këngën popurike fierake. Është dukur shumë mirë dhe jam ndjerë shumë mirë. Me gjithë këtë popullsi që është këtu jam ndjerë shumë mirë. Por në fakt ne kishim dëgjuar që ishte qyteti më i bukur i Kosovës dhe dihet se sot e kemi vërtetuar. Shumë të emocionuara jemi ndjerë, por edhe të lumtur që kemi marrë pjesë në këtë event. Këtë herë parë që vinim në Prizren dhe ndihem shumë mirë, kërcyem valle popullore çdo gjë. Më pëlqeu shumë qyteti juaj. Kjo organizim sot në Kejk ishte të burë dhe qindra qytetarë për të parë programet e shfaqura para tyre. Bëjnë dhe njëna, bëjnë dhe njëna.